Në një moment shumë emocional, në shtëpinë e Big Brother VIP Kosova 4, banorja Sasa Hoda ka ndarë një rrëfim të dhimbshëm dhe të sinqert për jetën e saj personale dhe pengesat që ka për qenë nën. Gjatë një bisede me Labinot Rexhën, Sasa ka hapur zemrën dhe ka zbuluar se arsyeja pse nuk mund të bëhet nën është shëndeti i saj i brisht. Ajo ka treguar se ndonse ëndërron të ketë një familje, mjekët e kanë paralajmëruar që shtatzania mund të rrezikonte jetën e saj. Nuk mundem me qenë kurrë nën, shëndeti im nuk ma lejon, ka shprehur ajo me dhimbje. Sasa e ka pranuar këtë realitet të hidhur dhe me gjithë dëshirën për të pasur fëmijë, ka bërë zgjedhjen e vështirë për të mos rrezikuar jetën e saj apo të një fëmije. Për më tepër, ajo ka theksuar mundësinë për të pasur fëmijë përmes përdorimit të vezoreve të saj dhe surrogatës, por ka qenë e prerë në vendimin që nuk do të pranojë të rrezikojë asgjë, përfshirë shëndetin e saj dhe të një fëmije. Ky rrëfim i Sasas ka prekur shumë banorët e tjerë të shtëpisë, të cilët e kanë mbështetur dhe shfaqur empati për situatën e saj.